Më bëjnë shumë për të qeshur këta burrat që thonë që nuk di të bëj punë shtëpie, sepse nuk kam prekur kur punë me dorë. Po telefonin, a di ta përdorësh ti? Po, hape tek Instagrami, te Facebooku, te YouTube-i, te Google, a ku di unë, dhe shikoje se si lahet shtëpia, se si merren pluhrat, se si lahen nenët, se si vendoset lavatriqja, se si gatuhet. Ka shumë gjëra që mund t'i mësoni dhe ta përmirësoni veten tuaj dhe të ndihmoni gratë tuaja. Nuk janë punët e grave, punët e shtëpisë. Duhet ta hiqni këtë gjë nga mendja, hiqeni nga mendja. Punët e shtëpisë janë punët e të gjithëve. Mos gjeni justifikime që jam shumë i lodhur dhe prandaj nuk mund t'i bëj punët e shtëpisë. Po gruaja juaja punon? Po. A punon dhe ajo 8 orë njësoj me juve? Po. Apo mban edhe fëmijët? Po. Po përse ju duhet të mbajtë dhe shtëpinë mbi supe, ndërsa ju ktheheni nga puna dhe jeni shumë të lodhur dhe duhet të rini në telefon, në rast se të dyja partët punojnë, të dyja partët duhet të kontribuojnë për shtëpinë, si nga vlera monetare, por edhe me punët e shtëpisë. Nuk ka justifikime që jam punëte grave, nuk ka justifikime që jam shumë i lodhur nga puna, apo nuk është justifikim fakti që unë nuk di të bëj punë shtëpie, sepse çdo gjë mësohet, është shumë e thjeshtë. Në internet ka shumë manuale se si ti mund t'i përdorësh lavatriqen, si mund të përdorësh frigoriferin, si mund të përdorësh shumë gjëra të tjera dhe se si mund të bëhen punët e shtëpisë në rast se nuk dini t'i bëni. Nuk je më pak burr në rast se ti bën punë shtëpie dhe ndihmon gruan tënde, familjen tënde, por je një gentleman i vërtet.